përshëndetje. Përshëndetje, faleminderit për ftesën. Po flasim pra për fizioterapin, është e rëndësishme që një fizioterapist thonë që është një dora e djathtë ose mbështetja më e madhe një ortopedi apo neurokirurgu. Do e filloja kështu bisedën për të kuptuar më qartë se sa e rëndësishme është fizioterapia kur bëhet fjalë për muskujt edhe për boshtin kurrizor. Një hyrje rreth fizioterapisë, metodave që aplikohen sot, doja të na ndanet këtu në emisionin Rreth e Rrotull sot. Fizioterapia është profesion shëndetësor, është shumë e rëndësishme, siç e thekë, jemi dora e djathtë e specialistëve të tjerë, për arsye se ne e rikthejmë funksionin. Domethënë, çfarë do ndërhyrje që bëni, çfarë do dhimbje që keni, nuk ekziston ndonjë profesion tjetër që mundet me rikthy funksionin e trupit. Për të kthyer funksionin e trupit, atëherë kemi një jetë me shumë kualitet edhe pa dhimbje. Po, nëse po flasim për metodat e fizioterapisë, fizioterapia është proces i arsyetimit klinik. Çfarë do të thonë kjo për me kuptu njerëz? Fizioterapeuti e bën një vlerësim klinik edhe në bazë sajna i aplikon metodat në bazë të ekzaminimit. Por kur duhet në fakt të vizitojmë fizioterapistin, është pyetja që bëhet më shpesh, sepse duhet gjithmonë të marrim një vlerësim nga ana e specialistit, në këtë rast ortopedit apo neurokirurgut, apo mund të shkojmë tek fizioterapistit dhe të bëhet një vlerësim edhe nga ana e tij se për çfarë ne kemi nevojë, kur ankohemi ndoshta për ndonjë muskull, për ndonjë dhimbje të mesit, si është mënyra pra që duhet veprojmë fillimisht, edhe deri kur cila është procedura për të ardhur deri tek fizioterapia. Është shumë pyetje e mirë se këta e kemi, këtë pyetje na bojnë pacientët çdo ditë. Unë si fizioterapeut nuk diagnostikoj sëmundje. Besoj e kuptoni, mjeku diagnostikon një sëmundje, ndërsa ne bëjmë një vlerësim klinik ose që quhet edhe një vlerësim funksional, që është po aq i rëndësishëm për me rikthy pacientin në gjendje sa më të mirë që mos me u rikthy dhimbja. Kështu organizohet puna dhe prej kjo procedurë. Një prej problemeve më të shpeshta, besoj, i keni identifikuar edhe nga puna juaj e përditshme, është, unë do të ndalesha tek ky qëndrimi i gabuar, me qenë se dëgjoj shumë shpesh edhe në rrethin familjar edhe në rrethin shoqëror, që ankohen njerëz për muskujt e qafës, muskujt e belit, janë këto pra arsye pse kemi një dhimbje të tillë, muskuji është gjithmonë pra qëndrimi i gabuar ulur, me qenë se sot i shohim shumicën e profesioneve që kërkojnë një qëndrim më të gjatë ulur, apo janë edhe faktorë të tjerë që ndikojnë pra që të kemi probleme me muskujt. Do e filloja me muskujt. Dy persona me një dhimbje njëjtë, në zonën e njëjtë mund me pas probleme dhe prejardhje dhimbjeve të ndryshme. Do më thonë, që shëtëseka ma herët, kë vlerësimi klinik që bojmë na afron sa ma ofër zgjidhjeve edhe pengesave që po i ka pacienti edhe kështu mund me ditë se nga po vjen. Jeta sedentare që quhet kjo njerëz që punojnë zyre, normal që ka nevojë më shumë për aktivitet fizik edhe për atë arsye kanë dhimbje, por nuk mundet me u përkufizu vetëm arsyeja bile mendoj që është pak e mbi vlerësuar kjo edhe po mbi përdoret ti po rrin bile po traumatizohen njerëz shumë që punojnë po mendojnë që nuk mundin me pas një jetë pa dhimbje. Jo, na duhemi me menaxhu trupin njerit adaptohet shumë mirë në situata të ndryshme dhe na duhemi me planifiku stilin e jetës pacientit se çysh me mujtaj me përballu punën
Por në momentin që kemi të lashe pra me muskujt në këtë rast, është një dhimbje që din t'jetë ndonjëherë mjaft shqetësuese, mjaft irrituese dhe një dhimbje që din të zgjas edhe me ditë të tëra. Cila është mënyra për trajtimin pra të muskujve të ngurtësuar apo muskujve të cilët shkaktojnë dhimbje dhe sa është mundësia pra që të trajtohet si problematik deri në fund, pra a kemi rezultate 100% apo gjithmonë kërkohet më shumë kohë ose edhe metoda të tjera? Është shumë e rëndësishme mënyra e komunikimit. Këtë rast, fizioterapia çka bën është vlerëson pacientin shumë saktë. Mas të kemi një vlerësim shumë saktë pacientit, e dim se për çfarë problematike bëhet fjalë. Ka problematika që trajtohen plotësisht dhe ka problematika që ne si fizioterapeut vetëm i menaxhojmë. Çka do të thonë, ka smundje që pacienti i ka që vyn menaxhim fizioterapeutik dhe mundën mos me pas shërim, ka disa problematika që din me pas rikthim, qëllimi është me ul sa më shumë rikthimin e dhimbjeve, edhe për këtë arsye, fizioterapia si profesion e bën mas mirë për shkak se e vlerëson funksionalisht edhe stilin e jetës të pacientit që me marrë të një rezultat sa më e mirë. Ka shumë raste dhe klinikisht e shumë që dhimbja din me u rikthy, po më rëndësia është rikuperimi me qenë më i shpejt, mos me zgjat as shumë edhe me u menaxhu sa më mirë. Është e rëndësishme që në momentin kur kemi dhimbje të muskujve, të mos vonohemi në trajtim. A ndikon kjo pastaj edhe në një trajtim më efektiv, sesa një pacient i cili ndoshta e kalon me javë të tëra një dhimbje të tillë ose ka me ditë apo javë të tëra probleme me ngurtësim të muskujve dhe pastaj vjen dhe bën fizioterapi kur e shet që më nuk po arrim më sepse kemi raste të tilla sidomos në vendin tonë që dim ndonjëherë të neglizhojmë shëndetin ose të themi hajtë se ndoshta kalon. Domethënë kalon dhimbja e një muskulli pa nevojën për fizioterapi apo jemi gabim kur me bëjmë këtë vlerësim? Po pra, është shumë gabim me vlerësu një dhimbje si dhimbje muskulare pa vlerësim mjekësor. Dhe më thonë, ty mundet me dhimbë muskulli, po baza mundet mos me qenë muskull, mundet me konë bashkëkorizor, mundet me ardhë prej strukturave tjera ndryshme që janë, ose prej smundjeve tjera që mundet mos me qenë tipik muskuloskeletal. Në këtë rast, na si fizioterapeut mundëm me kap këta herët edhe me vlerësu pacientin në drejtimin duhur sa më shpejt. Për që të arsye, nëse keni një dhimbje që për ju përkufizon jetën, nuk po mundesh me lëviz, nuk po mundesh me jetu mirë, atëherë patjetër që vyn në vlerësim sa më i mirë mjekësor. Bile gabimet më të mëdha që i shoh çdo ditë është që na po bëhemi si dera e fundit, masi pacienti po provon zgjatje, po provon diçka që po shën në internet, po provon të barna pikojshive që i kanë marrë të njëjtat, edhe krejt në fund masi nuk po ka asnjë zgjidhje, po vjen fizioterapi në fazën më akute, më me dhimbje, ku nuk është koha për progres. Atë kohë na duhemi vetëm me stabilizu pacientin, me u qetësu pak, e tani me u mendu me zgjidh problemin. Të paktën disa raste në ditë e kemi me pacienta që vinë shumë vonë tek ne. Kur jemi edhe tek problemet e boshtit kurizor, çfarë mund të themi sa hyn në rol fizioterapia për këtë problematikë shëndetësore? Fizioterapia të problemet e boshtit kurizor ka rol kritik. Domethënë, mos thënë gati asnjë smundje, gjithat të vynë ose trajtim ose menaxhim fizioterapeutik. Pra shumë e rëndësishme që të bëhen fizioterapi, po ndonjëherë din të jetë problematike në fakt themi kështu kur sepse dhimbja e boshtit kurizor legjizohet mjaft
e lartë, mjaft e madhe dhe shpeshherë pacientët hezitojnë ose friksohen për të bërë fizioterapi duke menduar që mund t'ju përkeqësohet më shumë gjendja. Si e qëndron e vërteta? Fizioterapia nuk mundet për aplikohet në mënyrë profesionale me përkeqësu gjendjen afat gjatë. Nuk mundet me e dëmtu pacientin kur aplikohet në mënyrë profesionale dhe me një vlerësim klinik të saktë. Çka mundet me ndodhë? Se ne si fizioterapeut duhemi me zgjidh problemin pse po ka pacienti dhimbje. Nëse na nuk e sfidojmë pak pacientin me dalë jashtë zonës vetë komfortit, në rastet ralla mundet me pas diçka që quhet flare-ups. Kjo është shumë e shpesh, nuk ndodh vetëm në Kosovë, ndodh në krejt vendet e botës dhe është një reakcion normal i trupit ndaj një ndryshimi. Por shumë mirë me ditë me vlerësu simptomat, se cilat janë simptomat që u shkaktu dëm, dhe cilat janë simptomat që e kanë irritu sistemin nervor vetëm përkohësisht. Por edhe ka që rëndësishme është edhe të dim si të veprojmë pasi që kemi bërë fizioterapi. Besoj janë disa këshilla që mund të na jepni se çfarë duhet të bëjmë kujdes pas përfundimit të një seance të fizioterapisë. Çka duhet bëj kujdes pacienti? Pacienti kur vjen fizioterapi kur gjë nuk do të me pas kujdes. Absolut na nuk e ndalojmë të seancës. Po, pas përfundimit seancës, gjitha gjonat janë të lejume, se kjo është keq kuptim shumë i madh. Njerëz mendojnë që duhet me nejt, me pushu, mos me shku në fitness, mos me bëu këto, me nejt vës të shtëpia. Gabimi ma i madh është ky, edhe krejt njerëz dhënë me ditë këto. Çka ndodh me trupin tënd? Bën fizioterapi çdo ditë, rrin të shtëpia, as pak nuk e sfidon trupin. I bën këto seanca për 10 ditë edhe mas 2 javë kur të kthehesh në punë je i njëjti, se nuk e ke zhvilluar kapacitetin. Qofshë sportist, qofshë person që ki një jetë aktive ose që rrin zyre. Na patjetër ty do të me të majtë në punë, bile rekomandohet sa ma shumë me u mundu me majtë pacientin aktiv në jetën e vetë, që me mujtë me bo pacientin më të fort për punë, për sport, për lëvizje, e jo me bo pacientin më të fort për me lajtë në shtratë. Pra duhet vazhdojmë të bëjmë aktivitet normal në mënyrë jemi të sigur në këtë rast, po edhe i ndihmojmë procesit. Për fund, Blend, edhe një pyetje, bëhet do njëherë një nga tres, do duke një pyetje qesharake, por unë shumë shpesh e kam dëgju një themi keq kuptim që bëhet në mes të masazhit dhe fizioterapisë. Kam nevojë për, shumë shpesh nuk e di nëse kemi nevojë për masazh apo kemi nevojë për fizioterapi. Cila është e përbashkëta dhe dallimi mes këtyre dyave? Dallimi është ekstremisht i madh. Masazha mundet me kanë një prej teknikave që mundet me u mësu për një vikend. Edhe mundet me kanë një prej teknikave që mundet me u përdor për me relaksu pacientin përkohësisht. Ndërsa fizioterapia është shumë e gjanë, është profesion që duhen vite studimi për me e apliku. Është vlerësim, është vendimarrje, është tamën mjekësi, zgjidh problemin, pak ma fell, teknikat janë ekstremisht ma të avancume që vynë shumë kohë me i mësu edhe nuk mundën këto dyja me u krahasu. Për me jau jep një pikpamje për jetës tem si fizioterapeut, i bëj gati 8-9 vite përvoj pune, kam shkollim besoj në teknikat e fizioterapisë ma të avancume që janë edhe që sa kohë çdo ditë me disciplinë lexoj të paktën diçka rreth fushës fizioterapisë çdo ditë. Edhe prap mendoj që nuk di shumë. Domethënë atë që më është fizioterapia. Blend, faleminderit shumë për këtë paraqitje drejt për drejt dhe të gjitha informacionet që solli për shikuesit tanë. Vjen mirë shumë, kalofshi mirë.